Lëvizjet e veturave janë të shpeshta. Këto janë normale në lagjen Arberia të panueshme në kryeqytet, po të tilla janë edhe të këmbësorve. Ani pse këta të fundit hapësirat për qarkullim i kanë të limituara, e kalimin nga njëra anë e trotuarit për anën tjetër ju pamundsua një fëmijë të dielën nga një veturë në lëvizje. Shoferja veturës që u përfshin aksident, rezultoi të ishte ministra e tregtisë Rozeta Hajdari. E banorët e lagjës, të cilët nuk pranuan të flasin para kamerës së të shtatë, ka treguar se si ndodhi ngjarja. Sipas banorëve, fëmija ishte duke vrapuar në momentin e aksidentit, ndërsa dhe shpejtësia e mjetit nuk ishte e përshtatshme. Me të ndodhur rasti, ministra Hajdari ka dalë nga vetura, ku fillimisht është interesuar për gjendjen e fëmijës dhe më pas i ka telefonuar organet kompetente. Pas policisë në vendngjarje doli edhe emergjenca, të cilët e dërguar për trajtim në QKK. Duke parë që lëndimet ishin të lehta dhe pas trajtimit të ofruar, fëmija është lëshuar për në shtëpi, ka konfirmuar përmes telefonit drejtori i emergjencës Naser Syla. Ndërsa ndaj Hajdarit është iniciuar edhe një procedurë. Ju njoftojmë se pas informimit të prokurorës kujdestare nga policia, bazuar në raportin mjekësor se personi mitur pasi ka pranuar tretman mjekësor, është liruar në gjendje të mirë në shtëpi, konform dispozitave ligjore, rasti është iniciuar në procedurë të kundërvajtjes. Një version të saj për aksidentin e ka dhënë edhe ministra e tregtisë, e përveç se po konsiderohet si i vënshëm, po shihet edhe pa kuptim nga opozita në Kuvendin e Kosovës. Deputeti LDK-s ishte më i ashpër ndër ta. A jeni në tokë të bukës, hej, ministri a shkel me vetur një vajzë 9-vjeçare midis Prishtinës dhe të gjitha institucionet po tentojnë të afshehin rastin, ndërsa ajo vazhdon me të qenë ministre. A keni ftyrë, a keni more, a keni ndërgjegje, a jeni njerëz ju, more hej. Ndaj ministres Rozeta Hajdari ka reaguar dhe ish ministrja Vlora Dumoshi e deputetja PDK-s Blerta Delio Kodra.